dediler. Söyleyeceğim sen bir. Bratili je zšpan v klas, ono je škoj tebi da starja. Na regu? Keni bërë mirë që keni ardhë. Dje me lisim biseduam që sot duni të vini në konsultime me ne. Nuk e di sa keni bisedu me lisin. Keni bisedu, shkurtimisht për unë edhe për dëgju dhe qëfar ju keni për ta. Dë gjëmëzoj. Nga shokët e lisit e kuptuam që në qantën e ti gjinde një substancë narkotike. E lojt marihuan. Këtë gjën me konfirmuan shokët e ti. A jeni sigur që keni gjetë në çantën e Lisit? Po, po. Dhe ajo që është thënë edhe është konfirmuar, dhe më thënë, në konsultim bashkë me pedagogën dhe drejtorin e shkollës, ram kontakt me Lisin dhe e gjetë një mirëkuptim të kontrolohet çanta e ti. Dhe është gjetur ajo që është thënë. Kur e keni gjetë dje par dje, çfarë dite ka qenë? Dje ka ndodhur, gjithë kjo ngjarje, po më vjen keq zonj. Mendova që pak a shumë keni biseduar dhe jeni ndjeni për ngjarjen. Dhe me thënë, nuk pëtërme folja. Ken për e mbronë, gjelë, ken. A nuk për e shetë se ata të kanë prunë këtë dereqi. Po e kupton se ata të kanë pru këtu. Ata po e shiojnë lirin e ti jenë burgë. Ti po kalbësh, jo ata. Kem po e mbronë. Po e mbronë lirin e ty në lirin tënde. Më mirë e kje, bashkë më nashme mu. Po ta kje shumë më mirë. Andaj, edhe njerë për të pysë. Kush që ndronë mrapa teje. Gjallon, kupto, ti ke bo vrasje. Unë këmë i vesh me vjedhë, e këmë morë në edhe laptop, e këmë shita dhe qaqë, unë nuk jam vrasë. E pse pas ke vjedhë veç laptopin? Ku gjindet taj laptopi? Fali. Dhe gjë, ti e djali ri, djali mirë, inteligent, pra te është jeta. Nuk gudzon me mbetë në burg për shkak shereve tjera. Do të kalbesh në burg. Andaj, folj. Folj. U laptop. Ku e keni o laptopin? Qëcëvë! Ku e laptopin? Mendi, qëcëvë. Dajnë është. Duhet të jesh me i qetë, nuk bën me reagu ashtu. Shefë më falë, po me njerë stilë nuk mund është me pasë qëtësi. E di që bu më genjen. Jo, atë e kam pagu shumë mirë, a i nuk fletë asë gjamë. Dua ta di cila kompanije për rësit i vrasin. Cila kompanije? Ajo kompanije që e ka fituar. Tenderin atë duhet me përcjel ma shumëti. Po, jem të i përcjel edhe kompanije tjera pjesëmarë se tender, nuk i djetë. Mirë, si do që tjetë, vazhdo të re, me mbajnë në djeni. Gjësësi, unë po shkojtë Albertin. Mishë.
Për fajin tënë këmë me hupë shkollën. Nuk ka shanë sa me ndodhë kjo t'je shemblë në klasë. Qa ko lidhje, qonë kanë gjithë bari, te apëdëmën për zonë për shkollës a? Më si zmadhe gjonat. Qysh më si zmadhe gjonat? Ti ke lona atë qesë atë? Jo, asë njëherë. Nësë bëkshre po që ditër, se fort mire dhe. Qa jo kuti ka qarkullu në për pjatë durë dhe një 4 veta të kanë marë sigare, pra nuk kam ide kush ka mujtë me talon të jartë pjesë. Jetu ma shkatru jetën. Hajde dhe lesë, dispono, krejtë më vë mirë, hajde që ojtë në pak. Në në ndytë, cila është urgjenca juaj? Po, zotri, po jo dëgjoj? Sa pa i dëgjova dhe krisma? Ku i keni dëgjuar krisma? Emri juaj, lutem? Agron Shtrelloj. Ju lokalizova, zotri. Ta shvim patrullat. A mban të armë? Targa ta i mbanin mend? Diçka tjetër çka do të mbanin mend? Ju faleminderit shumë për bashkëpunim, zotri. Alfa 3 për bazën. Rast urgent. Aktivizoni. Një veture kuqe është duke hecur nga zona A në drejtim të zonës D. Ngas si ka edhe armë zjarin nga cila dhe janë dëgju krismat. Po, po, me njerë letë vazhdoj një patrull në zonën A, shpejt. Falemderit. Në në ndëtë, cila është urgjenca juaj? Kjo kafja sotit këtë disi si... nuk e di as vetë. Alo, alo, policia. Një njëri të dhoma në gjitur në spital për kërcënën me vrasje. Po, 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 ka armë. Ma tregoni emrin dhe vendin e sakt ku ndodheni. Unë jam doktoresha Suzana Kastrati, për spitalit pediatrisë. Doktoresha Suzana, unë jam Dardani dhe do t'jem me ty gjatë kësaj kohë. A keni parë se si duket ai njëri? Sa është i gjatë, qëfar ka të veshur, qëfar në gjyri ka flokët? Jo, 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 nuk e kom pa veç sonin, po janë të qaj. Sa veta me ndonë se janë brenda? Është doktori, një motër edhe pengëmarsi. Doktoresha Suzana, shikoni për edhe vendit ku jeni dhe tentoni të dili për aty. Së mundem. Së mundet se dhoma ime nuk ka dalin në koridor. Vetëm dhoma aty në ku janë ata ka dalin në koridor. Ju kuptoj. Shikoni dhe gjeni një vend se ku mund të fshiheni. Po jam shi në tavolinë. Rini aty,
Mos të ndoni televizni dhe të dilni, por fokusoni edhe të ndoni të dëgjoni çdo detaj. Okej. Dale zilin telefonit, që të mos dëgjohet cingrima kur ju thras. Në rregull. Po e mbyll telefonin tani, të thras prap. Faleminderit. Unë jam patrullat. Mirë. Më ndonë se jashtë urgjenca e vet. Tërdan çapo ndonë spital. Doktoresha me cilën po komunikoj është shumë e shqetësuar. Duhet të ndërmarrim diçka. Ai tipi po duket që është shumë i rrezikshëm. S'kemi çfarë tjetër, duhet ta marrësh telefon. Mundohet ta që të sarzojnë maksimalisht, sepse na duhet gjatë gjithë kohës. E, am kuptove? Në rejë. Alo? Alo? Doktoresh, a jeni mirë? Mirë, mirë, po përpiqe më që të su. A jeni në vend të sigurt? Jam shi këtu në tavolin, a e hapi derën dhe nuk më pa. A ka dritarë aty? Dritarë? Jo, nuk ka dritarë këtu. Tregoni diçka më shumë për repartin ku ndodheni. Çka do që ju kujtohet? Është në katin e parë, përballë repartit onkologjik. Unë jam të dhoma ndërhyrjeve kirurgjike. Ndërsa në gjarja pëndodhë në koridorin kryesor, ku qënë të këdalja repartit. Mirë, doktoresh, shumë shpejt do të dini prej aty. Tani me do të me mbyllë, ju thrasim prapë. Okej. Okay. Shpend. Wow! Kjo letër do këtë aq original, mirë po është falsifikat. A ka diçka që na tregon ma shumë rrëth kësaj? Jo, akuma jemi largë, mirë po ata që e kam bërë janë profesionistë të vërtet. Besoj që do të kuptojmë kështë e bërë nësë brengos, po dishtë me pyjtë diçka. Nëse e krasojmë originalin me falsin, si na dalin vijat, vertikal, horizontal, apo të njëta? Këtu e kam bërë gabimin e vetëm. Originali i ka vijat vertikal. Mm-hmm. Mi po gjatë prerjes, kanë gabuar gjatë prerjes letrës dhe shiko, si kanë filluar vijat dalin e horizontal. Mi po përjashto këtë gabim, ata që e kam bërë janë profesionistë të vërtet. Albert, na do t'i kontrollojmë të gjithë importuesit e letrën, edhe të shikojmë që mos kanë do një faktur dalse për kompaninë e fjallë kohëve të fundit. Edhe... Po, shef? Pengmarje? Me njerë për nisëm. Albert, kur do? Kam do një pengmarje në spitalin e Prishtinës, do të shkoj. Okej. Okay. Hiç asnjë fjallë këtu njëmi, hiç! Shtazi shpejt që a këtë bëgjitave. Shpejt, qiti! Edhe vështetu për mori, hec! Lutema, a bënë mullë, se më shtatë zonë? Jo, s'ka mos i mullë, zbën! Ullu! Vesë mos gabon me përmuna i sen. Hajde, dozër, hec, ullu dhe. O zotni, meri gjanat, ja ku i ke telefonat, kuletat, gjitha. Meri edhe ik. Pshilekojnë, doktor. Pshilekojnë. O është për të mirën tënde, o zotni, se shumë shpejt do të vijë policia. Pshilekojnë, doktor! Pshilekojnë! A tha që s'ko kërkush këto? A tha që s'ko kërkush! Paroni që qesha t'i ko mërë!
Hajde do të vesh, hajde! Qa porin vet aty, hec! Hec! Hajde, shpejt, shpejt, shpejt! Qa ashtu, ullu tash, ullu! Alo? Jemi nga policia. Çfarë kërkoni? Shërim. Kam qenë 6 muaj që po e pres djalin të më hyjë në listë. Më vjen shumë keq për djalin tënd. Të kuptoj me të vërtet, por për hir djalit tënd, ruaje qetësinë. Nuk është mirë ajo që po bëni. Nuk kam rrugë dalje tjetër për ju. Edhe dëgjoni mirë. Nëse deri nesër, djalin nuk ma dërgoni në Gjermani. Bepo ju bëj që kom i vra pengjet edhe vetën. Edhe hiqmani policin për dire. Hiqmani policin për dire, për dhe. Qa ndodhe dhe dhe? Sto me fol. Po shkoj të afas kretu, si? Ta, keni të ndu të veni në kontakt? Po, të jenë abort spitalit jam unë. Okej, okay, shihemi. Polis ka jashtë dhe branda, njerëz janë avoguar. Gjithashtu, kemi polis të vendosur për ballë në ndërtesën e spitalit të onkologjis. A keni planin e spitalit? Ja, ku kemi planin. Jemi duke bërë përcjellën prej spitalit për ballë, po i mbajmë pengjet me armë në dorë.
Në regull, rrini në pozicion dhe mos veproni asë gjë pa urnin tim. Në regull. Me lajmëra kur vjen kryetu se ajo është rrugës. Në regull. Se nuk e kap telefonin edhe me bisedu me ta. Jeto bëho një gabim shumë të madh. Jeto damtu jetën tonë dhe djalit tonë. Kushti ti është që nesër t'ja dërgojmë fëmijën për shërim jashtë vendit. Atëherë, a ke ndonjë propozim? Atëherë, atë shkojmë me planin në taktik për neutralizim. Të gjitha njësit janë në pozicione, jemi të gatshëm, po presim vetëm urdhën t'u. Toger, edhe njerë po ta përsëris. Mos vepro asgjë pa urdhën t'im. Besoj që jam shumë i qartë me ju. Nuk kem nevoj për viktima. Shef, ky njeri e ka një halë. Unë mendoj që se pari duhet i flasim. Edhe unë ashtu mendoj. Ju pritni, mbaje policinë në mjedisni. Jam hetuz shpendi. Ju lutem, lironi pengjet. Ndërtesa dhe obore i spitalit janë të rëtuar nga policia dhe nuk keni nga të shkani. Mund të bisedoni. Ju lutëm, liraj pëngjë. Me këto veprime je tu e vështirësu situatën. Djali juaj ka nevoj për baba. Alo. Shumë mirë që e kapet telefonin. Ju lutemi ruajeni qetësinë. Më lidhni me hetues shpendin, më një herë. Po do më lidh me hetues shpendin. Po si po lidhim më një herë. Hetuz shpend, pengmarë se po kërkon mu lidh me juve. Apo pritni lidhje? Ne në ndytë cila është urgjenca juaj? Alo? Alo? Jam Hetuz shpendi dhe... Me vjen mirë që vendosë të komunikosh. Ju lutëm, liroj pengjet. Ndërtesa dhe oborë i spitalit janë të rëthumë nga policia dhe nuk keni nga të shkani. Dhe zhom një mirë që për ju the. Besën për ja u japë nëse nëse nuk ma njështë një djallë në Gjermani. I vrasë pëngjet edhe vetën. Ka që për ju thonë. Dhe gjom, unë ju kësha thonë mos mungut. Nuk janë gjitha gjana në dorën time, po t'ja fillojmë nga e para. Si quhet djali ju edhe si quhet në ju. Në cilën adres mund t'a gjej? To janë procedura birokratike. Procedura dhe byrokratike t'ju jeta, mërni vesh po! Gjdo dit për lypë një kelin dokument, jo ama këtë vërtetim, ama këtë vërtetim, jëm lëvë mu! Zotrin, dhe gjo, keni prit dheri tash, ju lutëm, keni edhe pak durim. Djali po vdes! Djali po vdes! Nuk kemi mo ko! Ju lutëm në dikëmoni.
Dëgjo, unë e përkuptoj plotësisht halin tuaj, edhe unë jam baba dhe unë e kam një djalë. Mirë po nëse vazhdoni ju kështu të komunikoni me ne, unë nuk mund të ju ndihmoj. Po ju lutem, me lejo të hyjmë brenda, me lejo të bisedojmë për halin që e ki, kam dëshirë të ju ndihmoj. Nuk jam shumë i sigurt për këto. Atëhera asu nuk jam shumë i sigurt që mund të ju ndihmoj. Alo? Alo? Dëgjo, fol me mua, rrin lidhje, fol me mua dhe ndëgjo, t'lutna. Bile shumë t'kom ngu. Pa tjetër kina më bashku. Nuk për t'miren e djali tuaj. Tja që po më nosh me mli mu, bile. Po, ju nuk po mlejani. Nuk e di në për çka e kom kalu. Ide nuk isa jam t'u vujt. Që dhe unë e kam një djallë edhe unë jam baba. Beso që edhe djallë jemi ishte sëmur dhe nuk kishë gjama të keqe me po djallin duke vujtur dhe nuk ki mundësimi ndimu. Po ju lutem, me lejo të hymë brenda, me lejo të bisedojmë. Beso që kam të shkemi ndimu. A vjen vetë? Po të siguroj që vetë dhe i parë matosër. Bon be që vjen vetë. Ju betohem vetëm dhe i parë matosur. Po të presë, bro. Po të presë. Ti e njeri ujtë duhun për vetë punë. Kam besim të ti. Por një gjemë mos e hara. Ruaj e qëtësi. Unë do të përgjoj gjatë gjithë kohës. Por i gjithë do tjetë me galismeni. Po, ju kësha lutë që mos veproni asë gjë pa urnin të. Pa merak, asu do të bëhet. Faleminderit. Po raportojmë drejt për drejt nga spitalet e Prishtinës, një pengmarrës ka rëmbyrë ca pengje, për dirisa një hetues po futet brenda për të negociuar. Policia nuk po jap detaje tjera. Mam?